Pranë qëndrës shëndetësore e cila mbulon me shërbim parasor bashkinë e Delvinës paraqite në ditë rreth 20 me 25 persona për kryerjen e tamponit. Prej tyre pozitiv për gjatë muajt janar kanë dalë më shumë se 10 persona, ndërsa gjatë muajt shkurt numri i të infektuarve ka rënë në rreth 3 persona. Si pas mjeku të përgjithshëm Trim Birbili, rastet që janë paraqitur në këtë qëndër kanë qënë kryesisht të lehta dhe pa komplikacione. Ndërko ato raste që kanë qënë të vështira për të trajtuar, janë dërguar drejt Sarandës dhe Tiranës. Në bashkin ton ka patur në qëndër shëndetësore Delvin që mbuloj me shërbim parësor bashkin Delvin, ka patur raste të COVID-19. Nga nëntori dhe këte nëntor djetor kanë ardhur duke u shtuar, pikun e ka arritur në janar, kurse tani është në rënje. Laboratori bakteriologjik këtu të testimet për muajin janar ka kryer rreth 20-25 testime në ditë. Nga këto ka patur raste edhe 13 raste pozitive në ditë. Kurse për tani për shkurtin vazhdojnë testimet kryer me të njëjtin ritëm, po kanë dalë 2-3 raste në ditë. Pra kulmi mendojmë që ka kaluar. Po ta krahasoj me vitin e kaluar me pandemin, me epidemin e vitit 2021, ky dimër janar shkurt i 22-shit, rastet kanë qenë më të lehta, ka qenë, virusi ka qenë jo shumë agresiv, por gjithsesi rastet e rënda nuk kanë munguar, nuk është se kanë qenë zero, ka pat dhe rastet e rënda. Rastet e lehta dhe mesatare janë trajtuar nga ne, nga mjekët e familjes, nga mjekët e familjes të qendrës shëndetësore Delvin. Kurse rastet të rënda dhe janë adresuar për në spitalin e Sarandës dhe mandej rastet të ralla ka shkuar dhe në Tiranë të qësëtuja të spitali infektiv. Qendra shëndetësore Delvin përmbledh rreth 12.500 banorë.